Stadiumi i Gostivalit për pak ditët marrë një pamje të cilën shumë skuadra nga Liga e Parë do të dëshironin ta kishin. Në fakt, para fillimit të edicionit të ri të garimit, punohet me intensitet lartë në vendosjen sistemi të ri për ujitje dhe kullim në fushën e futbolit. Ali Kavanli, ndihmës drejtori klubit futbolistik Gostivari, bën me dije se do të investohet edhe për të rinovuar totalisht fushën e stadiumit me banë natyral për t'i dhënë një hov cilësor futbolit në Gostivar. Yeni sezon hazırlıklarımızı tüm hızıyla devam ettiriyoruz. Me të gjithë forcat po përgatitemi për sezonin e ri, si në ndërtim, në tribuna, ashtu edhe në fush. Me leje të Zotit në sezonin e ri shpresojmë të kemi një fillim bomb dhe qëllimi ynë mbetet të shpallemi kampion. Aktualisht për atin e spektatorëve dhe lojtarëve jemi duke zhvilluar punime. Vendosim sistem të ri automatik të ujitjes nëntokësore. Jemi duke rregulluar edhe pjesën për mbledhje të lojtarëve. Aty do të ketë salon sporti, fitness, me të cilën gjë besoj se do të krijohen kushte më të mira. Punët ndërtimore në stadiumin e qytetit Jashtrirë dhe në objektin administrativ të klubit futbollistik Gostivari janë krijuar hapësira të reja, zyra për klubin, sallë për konferenca, zhveshtore për gjyqtarët. Dërsa në pjesën brenda tribunave të stadiumit është ndërtuar edhe një qendër fitnesi. Paralelisht me punimet në stadium, drejtuesit e klubit po punojnë edhe në afrimin lojtarëve cilësor, të cilët do duhet ta kthejnë Gostivarin në elitën e futbollit vendor. Deri tani janë afruar mbi 10 lojtarë të rinj, ndërsa ditëve në vazhdim pritet vinë edhe për forcimet e tjera, thot Mustafa Palavus, përgjegjës për financën në klubin futbolistik Gostivari. Kadromuz güçlü bir şekilde oluşturuldu. Teknik heyetimiz bu konuda gayet verimli bir çalışma yaptı. Kuadrin e kemi përforcuar dhe në këtë drejtim stafi teknik ka punuar shumë mirë. Qëllimin e kemi të madh, të jemi kampion dhe siç e shihni vazhdojmë edhe investimet dhe shpresojmë që akoma edhe më shumë të ketë investime. Drejtuesit e klubit futbolistik të Gostivarit thonë se realizimi i projektit të rindërtimit të stadiumit të Gostivarit pritet përfundojë së shpejti për të rrumbullaksuar në tërësi idenë e shndërimit këtij stadiumi në stadium që përmbush kërkesat e FIFA-s dhe UEFA-s.